Mund të na tregojnë se çfarë më saktësisht ka ndodhur mbrëm? Mbrëm ka ndodhur që të në rrëth ora 20:30, duke ra me fletë, qa kina ra me fletë edhe, por me një herveç kërë në kina ndigju disa të krisme, edhe një shpërthim të madhë të fuqishëm, edhe shpejt e shpejt që ashtë të dalë, kur kina dalë, kur pom asë një vitëm shpeja të tim qitke, a një vla ka marrë dhe ujë me ujët kulmin e shpis, ta shime, edhe kina dalë në rrugës, shifët kur gjën, e shome që bume, tjetra para deres shtëpis vlajt, ajo nuk ka eksplodu, e kanë fuk, po nuk ka eksplodu. A një në sukre patë vetë, adje, ajo ka eksplodu bashkë në shpi. Tjena edhe, motivat nuk dihen si pas gjeni mui kina pas atë incidentin së shukër që e dini, gjeni mui ka bërë. Edhe gje, prom 20:30, ndodhi prap një terrorizëm. Që të në këtë të thëmë, zdim as shka lipin, as shka dojnë. Po, aja është problemi. Tregoni se a reagui policia dhe qëfar kanë konsaktu? Erdhen policia, erdhen ato shkan uvexanja i pan bombët e dorës që janë hudh, e pan atje shka shka të dëm materialit edhe inqizun, shkun, kurqë. Ka pasur edhe raste tjera, a janë zbardh ato raste tjera që policia i ka marrë në? Katër bombe dore. Ka shikara, gjuhën që tonë në këtë familje. Edhe diher benzin bitri dhe qishe më lovo koktel, edhe para një muje shkerë dhe një grupë, bitri dhe vetë këtu në paradere, së borit të ndoshin të hinë mrena, mirë po edhe na të fuqin tonë sa mujtëm, nuk i liu me hi, edhe e shtata herë du me thonë, qka është kjo familje në sulmë, askush njërsh tash nuk e ka zbardhë rastin, po askush nuk ka ardhë me thonë që ka me bom për matë të tje. Ndëra tane, një pjesë e familjes time ashtë për ngull ka ik prej dhunës. Para 10 ditë vaj ka, 10 ditë si ka, ato gjinën në Gjermani, edhe na, është të shkina me tre vlazëri, vlazër me thmit. Unë si personi, kësi familje, kësi shtëpije, thmit nuk i kam këtone, sepse i kam të vogjli, edhe ma mirë që si këm pas, se që fa shpërthimi ju e në dëgjut në televizor, në kamerat, ato veç më kanë metë edhe me traumë më thmit. Ashtu që këtune mos ka në bukë në këtun thëmija dhe me dasht me ne thëmija sëri. Thëmija nuk rri. Thëmin, do t'i largojmë, ku do t'i largojmë, ku ka thonë zoti, a ma të dje nuk di shkëta. Qëfar do bëni ma të tje? A do të shkoni edhe ju do të shpërngullen si pjesë, si disantar të familjes? Kismet, po, do të shpërngullen, haptasisht e thomë, po une personalisht jo. Do që për ngullë në ndështëta për në dë njën, po, a më do të marrë dikan me vejti. A te thëmë publikisht, dikan do të marrë me vejti. A për me dalë, shtetet jashme jo, për në dë njën të gatë, po, a më nuk shkoj vetë. A ta do të marrë dikan me vejti. Ma qartë do të marrë qaj që është e marrë guzimin, me ardhë me gjujtë, a ta në do të zone taksirati. Edhe do të marrë me veti, nuk do të alon, e unë në me shku. Po, e ku më thonë, që nëse më vrasin shtepi, haram me koftë mu. Po, shumë shpejt ku më reagu, po shumë këm pa asë kanë, për mërë në 10 minuta fë ku më dalë. Po, qa jo, edhe nëse kisha pa, më mërë menja se shumë kish kalu qa që letë. Edhe si keni raportet me, me thonë, me fëqinët këto afer juve, me... Me Macedonat, si më konkretisht. Me Macedonat, mirë i kina, kur njëherë problem s'kina. Del që ati një mirë dita, një mirë mëroma, ta thot e thot, amos, shka është motivja, këtune nuk dihet.
Hep me gradin, fuji bu me të mrena. Shka me bështë, ka shku? Aha, lepet dikush, me nadal dikush zot, një brojtje dika me pas. Wallahe nuk shkon, nuk shkon, akshomi si venna me frajimi, me frigimi. Ka shku? S'mun dukjan me qu, në shkollë s'mun mi qu. Kan me qesir. Se di valla, nuk di shka të thom. As nuk di shka të thom, as nuk di shka të kalzoj. Këshir masat që te janë. Që masat te janë, ma majri dini ju, po ishini ju. Se me kon me të kalzu, ja rënja di shka. Që, shehi. Për një tru, a kon të mlion të qataj. Se i hangra hapat me të në fajt. Jam që pishtrati një bardak. Se kam marë, e të him rejna, kur ka bon shpaja këta vetëim. Shka ke e thash kjo vetëim, edhe kur ka ka. Au! Une, azve eshtë mu shurdhun, e ne, ma, kështa pëbaj. Që që shta, kanë që, kanë zonë në këtësia. Për dit nuk përshkohet, bebi, për ne trupi mu kalbë muë. Mështinë në nërker, mullin e këtësia, e në ato s'mi pëshin si duhet. Nuk me ipshin si duhet e në ato. Su më bëshin mal, heq, asë su më majtën në bolnic. E kalp t'jam hala. E kalp t'jene hala. S'kemi kushkojmë tjetër kënë. Si ndjeni pas këtyre gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur në shtëpinë tuaj? Po si të ndjemi shumë keq, sebep që nuk është hera parë, kjo ka mujtë më bënë shumë me madhe dhe kanë planifiku që të bënët me madhe, i kanë koordinu në di bombat njëra mrejnë në shpi, tjetra e kanë ditë se nga si dalmi për shpis, për fatë mirësish për 5 sekunda në shpitoj dhe vajza ime. Kjo është më tragedi, se disit me spitali andë e këne, zdi se shka të bëjmë më. Këtu shtetit do të ta dje pak ma mirë për këtë punë, nëse si do të veproj edhe si ndjejmi ne, më këtu, ajo është. Qëfar do të bëni ma të tjejmë? Po, zdi si të themë, shka do të bëjmë, do të, edhe shtetit pak do të këtë ta dje ma mirë, shtetit do të me ditë ma mirë, se kurse 16-tarë kanë orë dhe i kanë marë pijasht edhe i kanë që, kjo do të ta dje shtetit që tash, a mu si kam që pi qefit, asë një herë s'kan dalë për jashtë ato, kur? Këtu e kanë pas punën, këtu jetëm e kanë pas, me dalë sot pi shtetit, kjo një qudi e madhe. Vodnos në soživotot vë radishani, smetam dhe komëshejete добро комуницират, добро се работуват. Јас лично тука живеам некој 8 години, 9. Колку што гледам и се работуваат и си помагаат и работат заедно и си одат. Други некои работи кои што се може би против такво нешто може се случуваат, може јас не сум вишла, може не знам. Меѓутоа сметам сепак дека има добро со живот тука. Моје лично мислење. Затоа што имаме ние тука и роми, имаме и од други националности. Мислам дека е добар пример ова Радишани како се соживот прави тука. Да, но последните случувања не го кажуваат тоа. Што мислите во врска со тоа? Видите вака, во делот на последните случувања сметам сепак дека секогаш кога постојат избори секаде се менуваат работите, некои нијанси и така натаму. Се во однос на што, во однос на крив, не крив, што ти ја знам, не разбирам. Меѓутоа сметам дека во тој момент се нормални тие некои ситни, да речеме, случувања кои што не се толку, не се опасни, не се некои последични да би можело да се баш, ете, направи криза или други некои работи.